miqtë Prizmës. Dje pata nderin dhe fatin të ndjek një premierë për mu të filmit Vdekja Let Pres e regjisorit Edmond Topi dhe sigurisht uftova nga Zyli Hamiloti, Zyli, për të ndjekur këtë premierë të një filmi i cili sigurisht me anë të regjisurës Edmond Topit çon një nga problemet më të mëdha. Sigurisht është një komedi romantike e cila trajton problemin e moshës tretë, në një moment kur në përgjithësi shoqëritë jo të emancipuara, por dhe ato që që quhen të emancipuara, por që harrojnë që kjo moshë tretë ka nevojë për jetën e saj. Ka jetën e saj. Janë njerëz që kanë pasur kontribute dhe që në një farë mënyrë edhe pse fiziku i ka lënë, kanë jetën e tyre. Trajtohet një nga problemet më të mëdha. Dhe sigurisht në Kinema Republika kishte ardhur i madh Reshat Arbana, cili takova me shumë respekt. Është nderi i kombit, por atij njeriu nuk ke nevojë të vendosësh titullin nderi i kombit. Ashtu si kundër edhe Zyli Hamilotit, ishin të dy bashkë me Medi Malkën, sigurisht 3 mjeshtra. Sepse sigurisht me famën e tyre, me filmat e tyre, kanë bërë atë që edhe pa marrë këtë certifikat të dekorat të madhe nga institucionet, ne jo kemi vendosur pikërisht titullin në mënyrë të tillë. Mjeshtët Reshat Arbana nuk është e nevojshme t'ja përcjellim sigurisht këtë nderi i kombit, mjeshtri i madh, ose mjeshtri Zyli Miloti, ose edhe mjeshtrit Medi Malka, ishin të 3. E kanë marrë prej nesh. Kemi parë filmat, kemi parë komedit, skeqet ke Zyli, por kësaj radhe shohim një komedi që është në film. Medi Malkën sigurisht e kemi parë në shumë filma. Reshat Arbanën është në lapidar, tashmë i gjallë. Me gjithë moshë thyre, ai është jashtëzakonisht i fortë, jashtëzakonisht si të them tash, jashtëzakonisht i gjallë, me mbi të gjallët që janë në këtë vend, me mendim të ri sot e kësaj dite. Mendim të ri dhe kritik të re dhe moderne bile mund ta shfaq edhe në ditët e sotme. Të një rigore, të një drejtësie, drejt parimeve dhe drejt moralit në mënyrë të shkëlqyer. Pra ishim të tuar dje, u bën edhe takimet e ndryshme në këtë rast, takimet me Zylin, takimet me mjeshtrin Malkaj, bashkë me stafin aty, po i bënin nder në fakt nëna Zylit, sepse sigurisht në Shkodër e takonte, por atje në këtë film luajnë edhe e madhja Margarita Xhepa, e cila nuk është më, e madhja Tinka Kurti, që edhe në moshë është një fantastike e aktrimit në atë film. Janë të gjithë fantastik të aktrimit në atë film. Duket sikur është një temë e cila duhet kaloj kështu, po janë të mirë gjithë. Këta të mëdhenj dhe ata që janë më të ri. Elia Zaharia është fantastike, bashkë me Gazmen Pajen, që luan me Tiatin. Luftar Pajen, fantastik në film. Nuk kam nevojë që të egzagerohem, kështu janë. Kështu janë. Dhe normalisht, të bëjnë të emocionohet. Të emocionohet edhe publiku, po të emocionohem unë, në radhë parë. Që e kam vështirë, sepse sigurisht janë me principe kritike. Dhe duke ditur edhe buxhetet, kuptoj se çfarë është përdosh një film tillë. Luan dhe Ema Andrea,
rolin e zëvendës ministres nuk e di që çfarë luan atje, ngatrohet pak edhe me pushtetin I cili sigurisht shpeshherë kur është I korruptuar prish punë, dhe normalisht plotësohet kuadri I një lvizje I këtyre pensionistave që prap kanë një bend që japin shfaqje, që mundohen të kenë jetën e tyre dhe që pengesat janë të panumërta, po që në fund ato I kalojnë. Është një film I bukur, sigurisht. Dhe unë tani nuk kam çfarë të them më. Normalisht do të thoja shumë fjalë, t'i vlerësoja, por nuk mjafton një emision, duhet një bashkëbizedim me dikë që ta them timen duke mos qenë vetëm. Unë mundem të them fjalë të kritikës realizimit, por nuk do t'i them këto fjalë, se e di që sigurisht nuk është faji atyre që realizojnë filmin e marrin përsipër. Është faji se ne nuk kemi kur buxhete për filma të tillë. Edhe me atë buxhet që ka pasur, jam I sigurt, është bërë 150%. 150% është bërë, edhe është bërë shumë mirë, jashtëzakonisht mirë. Për këtë I falenderoj. Tashin ndiqni edhe fjalët, kam bërë disa copa të lidhur me njëra tjetër nga shfaqja, sidomos me fjalët e tyre, me atë prezantim që I kanë bërë, dhe me disa pamje të sallës aty, jo thjesht filmit. Ju ftoj që ta ndiqni. Nën kryetaria mrekullueshme e bashkisë tonë, Zoja Teuta, edhe gjithë tjerë, por deshta me bëj një përshëndetje të veçantë. Sonte më ka nderuar me ardhin e tij Paganini shqiptar. Oleg Cezar, falenderit shumë falenderit. Të që do I shihni, në qofë se ju pëlqej, ma thonë një fjalë mirë se ne I karamelet donin apo e filmi. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen dhe ta marrë me kënaqësi të madhe kishe vite pa ardhur, se të ju është kënaqësi me ardhur se jeni kaq mirë se duke sigurisht jam të gjithë dhe më bëhet qefi shumë. Falenderoj shumë. Ju lutem shumë falenderoj. Nëna Zyle shumë e lumtur, sonte. Kam qenë gjithë ata kohë që kena punu bashkë dhe kam pas përnderje të madhe me marrë pjesë me kolos e kinostudios edhe të artit shqiptar. Mu dha rasti, duket se kam lind me thatë. E kam fillu me aktor të mëdhej, inshallah se kam marru, inshallah kam jetë për Por puna regjizorit, puna mrekullueshme e Mirejc Oktrova, që është vajza e regjizorit të nderuar Esat Oktrova. Ka qenë ditët e lumtura edhe ditët e bukura të jetës time që kam kalu me këta artistat mëdhej. Tash ju uroj shikim të këndshëm, më tha regjizori një fjalë kur marrova filmin, kush ka thënë ta mu marrë tha me strat. Unë shkreta duket se ka bërë keq edhe gjallë. Ju falenderoj shumë Edri. Jeni mrekullueshëm. Ky regjizori mendon që ka aktor të mirë dhe aktor të dobët, nuk ka aktor e snadë dhe aktor bravo, prove. Të gjaketa juve, jam shumë I lumtur që kam luajtur me juve, jam shumë I lumtur që kam qenë në shërbimin tënd si regjizor. Ti vazhdon të ngelesh një vajzë seksi. Sa pasyt sot në mëngjes më doli Shkodra. Po të Shkodër ke thënë të gjithë llojet e arteve që ekzistojnë. Shkodra e arteve, e bukurive, e talenteve, e hyjeve. Shkodra është dashuri e madhe për mua, po
është dashuria e kam ëndër gjithmonë në Shkodrën, sepse dhe kolegët në Shkodra kanë qenë të gjithë të mirë, të bukur, me talent të madh e tjera. Të duash dhe të thuash një fjalë të mirë, është e sigurt që nuk vdes. Të dashur spektator, ky film që do shikojmë tani bashkë, është një film që bën një thirrje për jetën. Unë jam 74 vjeç. Dhe nuk, shiko, ti do në një zgjedhje për jashtë tani. Po të jetë që këtorën në gjithë kranë. Jam 74 vjeç. Por unë nuk e lejoj vetëm të zënë ndryshk. Dhe që të mos zënë ndryshk, njerëz që keni moshën time punoni. Ka dobi apo s'ka dobi puna, punoni. Nëse filmi ju pëlqen, ja thoni tjerëve, nëse nuk ju pëlqen, më thoni mua. Faleminderit shumë. Gjithë të stafit për edhurushëm, atyre në bas kamera teknikës, kjo është një film që është bërë, mos angojme si gjithë dhe që është bërë pa financa, në fakt është bërë vërtet ashtu, por është bërë me shumë dashuri. Nuk është puna se në të mund producentit, jemi për kërë të gjithë. Faleminderit shumë. Na falni që ju marrë momentin tuaj, por ne do jo pasojmë stafetën, sepse ne jena dashamirës shumë të artit në fëmijët e qenës kulturore. Kjo buqet shkon sot për nëna Zylin të mrekullueshme tonë, edhe ka edhe një kartonim aty, por sigurisht që ju vlerësojmë gjithëve. Mund ta lexoj. Për nëna Zylin, je frymëzim për ne. Të premtojmë që do t'jena pasardhës të denjë të artit. Me dashuri fëmijët e qenës kulturore në drejtimin e mjeshtres madhe Drame Gjaj, me bashkëpunimin e Flower Store. Shumë faleminderit. Tudo, I bërë? Jo, për bes për Ukrajën, tëra qkapuri. E di, ata besojshin të Kama Sutra. Keni një gjuju në një herë? Flora pura flora, ventre vajza ulen to, shperine me hare, shumë që do në vite kneva, Ine vajza si pranë ve, herë dhe dridën në për e, shperine me hare, shumë që do në vite kneva, a shikone si të thoi, si shikim konservator. Me gëlltitjen, me përtypjena, se me moshë dhe fillon ngushtohen rrugët e primarjes, nëse na bjen dhëmbët, dini ju vetë më mirë. S'kam qka plas, pra ne ushqimin do ta servirim në formë të një pureje të mpiksur, e cila përveç që është estetikisht shumë e bukur, është edhe shumë lehtë e konsumueshme.